Greqia dhe Shqipëria kanë arritur një marrëveshje të përkohshme për çështjen e toponimeve, duke vendosur një lloj moratoriumi që do të zbatohet deri më 1 janar 2015. Gjatë kësaj periudhe do të lejohet qarkullimi i lirë i personave që i përfshin çështja e toponimeve. Siç bëhet me dije në një deklaratë të përbashkët lëshuar nga Brukseli, të dy palët kanë rënë dakord se është e nevojshme që toponimet e diskutueshme të shprehen në mënyrë uniforme për të shmangur konfuzionin e mundshëm që mund të lindë nga mënyra të ndryshme të përkthimit. Në deklaratë bëhet gjithashtu me dije se dy palët kanë rënë dakord që rruga më e mirë për zgjidhjen e çështjes së toponimeve është referimi në katalogët zyrtar që secili vend ka depozituar në OKB dhe organizmat të tjera ndërkombëtare dhe veçanërisht standardet e organizatës ndërkombëtare të aviacionit civil. Gjatë periudhës kalimtare deri në përgatitjen e dokumenteve të reja, lëvizja e lirë e qytetarëve në të gjitha pikat kufitare mes dy vendeve do të lejohet sipas praktikës së moratoriumit, thuhet në deklaratë. Ndër të tjera, në tekst theksohet se të dy ministrat angazhohen për të ndërmarrë të gjitha masat dhe aksionet juridike e administrative për zbatimin e kësaj procedure deri më 1 janar 2015. Sipas deklaratës, diskutimet për çështjen e toponimeve janë vendosur në një nivel të ri në datën 8 maj, gjatë ministerialit BE Ballkani Perëndimor, që u zhvillua në Selanik dhe ku pati një takim të veçantë mes ministrave Venizelos dhe Bushati.